أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا للظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. تداشون در ورزه تپانیش مکه جامی واجدای ممسیم ده پروسیچی ماریم غلیب ریاض صالحین امام نبوی و رحم الله تعالی ایتیلین کت لیبر کا پمدید رایت انگا قران فی سنگ ده حدیث ته پیغمبر صلی الله علیه و سلم متصلت یان ریچاد بسیمتاری تو رگون درت الله سبحانه و تعالی. Vazhdojmë sot me hadithin 616 me radhë që nga fillimi i librit. Hadithi i pestë në këtë kapitull, kapitulli që fletë për mendje madhësin dhe vetë pëlqimin. Thot imam në vëviju rahimullahu ta'ala, wa an ebi hurejrat radiallahu anhu, anna rasulallahi sallallahu aleyhi wasallam kal, لا ينظر الله يوم القيامة إلى من جر إزاره بطرا. متفق عليه. نرفن أبو هريرة رضي الله عنه سبيغمبيري صلى الله عليه وسلم كثون نديت نكيامت الله نكشكون أتنيري كه ingreh robat e tija zvaras për toke nga mendje madhësia. Këtë hadith e transmeton Bukhariu dhe Muslimi në dy sahihet e tyre. Imam Nevevi rahimullahu ta'ala në vazhdimësi të haditheve që i sjell në këtë kapitull, ku tregon rrezikun e madh që ka mendje madhësia dhe se është ves i cili nuk i përshtatet besimtarit, muslimanit të devotshëm, dhe se muslimani nuk duhet me ia leju vetvetes që të përllomet me këtë ves. Dhe siç e kemi treguar në hadithet e kaluara, mendje madhësia vendin e ka në zemër fillimisht. Mirë pa jo me kalimin e kohës shfaqet edhe në sjellje, po shfaqet edhe në veshmbathje. Andaj, në hadithin e mëhershëm, kur foli pejgamberi sallallahu alaihi wasallam për mendje madhësinë, u qu njëri pesave që ka tha, njeri u dënë ti këtë robat e mira dhe këpust e bukura, a është kjo mendje madhësi? Pse? Sepse ka njerëz që mendje madhësinë mundohen me e paraqitë në përmes veshmbathjes së vetë. Edhe në këtë rast ne kemi një prej formave ku njeriu me veshmbathjen e tij e shfaqe mendje madhësinë. Tek arabët përpara edhe sot veshja e rrobave gjata që i ngrehen në zhak, që themi na, i zvarisin për toke, është manifestim i statusit social. Do thot, i pushtetshëm, i pasur, i fuqishëm, e vesh, do thot, robat e tia, në atë ko, i zarin e ti, gjatë, e ngrehen për toke. Kurse fukaraja normalisht për shkak se s'ka shumë rroba, atë që e ka nga veshja e shpesht e të njëjtës, edhe është zvoglu, edhe është hollu, edhe s'ka tjetër me zavendësu. Ama i pasuri, i fuqishmi, i pushtetshmi, ai ka shumë rroba dhe ato që i ka, kur i qep, kur i përgatit, kur i vesh, i bën që t'i ngrehë zhak për toke. Edhe me këtë, këpin nga jashtë, e shef se kyqen ka i varfur, e kyqen ka i pasur. Ande pejgamberi sallallahu alaihi wasallam për mi të regu,
muslimanve se muslimant në asnjë aspekt nuk duhet mi leju vetë vetës me shfaqimin dhe madhësi e asnjë në përmes vesh mbathjes. Edhe këtu ndërhyri në atë kohë vlen edhe për sot që muslimanit mundohet të mos lejon robat e tia të bëhen shkak që ai të manifeston me ndjen madhësi. Çfarë setre vesh, qëfar këmishe vesh, qëfar pantola vesh, qëfar qërap vesh, qëfar këpuz vesh. Edhe në përmes asaj që a i vesh, me tentu, me të regu, se qëfar statusi social ka. A është i pasur, a është i varfër, a ka, a s'ka. Ne kemi sharu me herët se nuk ka ku një farë pengese mu vesh mirë. Nuk ka ku një farë pengese mu vesh heshëm, bukur. Ama nuk duhet me qenë me qëllim që të bosh ndryshe për tjerëve, dalosh për tjerëve, të dukesh më nalë se tjertë. Edhe vjen kjo hadith edhe na trondit, na dridh pak. Pse, sepse që ka një situatë shumë e fështirë. La yandhurullahu. Nuk e shef Allahun ditën e kiametit atë njëri që i ngrej robat e tia zvaras për toke nga mendje madhësia. Në hadith është përmend fjala Izar. Izar ju e keni pa në haq, si veshën haqit, me dy copa. Një copë vishën për mi, supet e tia, për mi kra, quhet rida, edhe pjesa tjetër rrethekohet për rreth belit, edhe quhet izar. Kaq kam pas, me kaq janë mlu. Pastaj, që këtë izarin, që e veshin rrëth e përqark belit, edhe shtërngojnë mes, edhe mblojnë pjesën nga kërthiza e të poshtë, edhe kjo pjesa e përme që e hudhin bi krah, dhe mblojnë krahat dhe gjoksin me të, e kanë prodhu këmishën, këmishën e gjatë që themina. Edhe e veshin këmishën krat deri në më dhonë të kamët. E tash, ndo njëherë e zgjasin nën zogun e kamës deri të themrat e ma shumë. Edhe kur ecin për toke, do të ajo këmishë e tyre e gjatë e rreth tokën, se e gjatë. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam këtë këmishë dhe këtë izar ndërhyri dhe u korrigjoi kufit, meqet. E tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam izratul mu'min ila ansafu saq. Izari, kjo pjesa e poshtme e rrobave të besimtarit, le të jetë deri te gjysma e kërcikut të njerëzit. Kërcika është kjo pjesa e kamës që është nërgjyn. Prej të gjuni deri te zogu i kamës është kërcik. E tha izari i besimtarit është deri në gjysmën e kërcikut. Dhe kjo pjesë tash kjo gjuni, kjo është zogu i kamës deri këtu. Tha nuk ka penges nëse është deri te zogu i kamës. E u caktu zogu i komës kufi i fundit për robat e besimtarve. Dhe tha, wa ma tahtel ka'bejni fefin nar, e këtë që ka është nën zogun e komës, është në gjene. Dhe dhe të është ndalume. Të është ulemat kanë mendimit të ndryshme në lidhe me këtë mesele. Kjo ndales, a është ndales për me të regu se është haram,
A është ndalesë me tregu se është mekru? Mendime të ndryshme. Ka ulema që kanë thonë se është haram. Kufiri i fundit i robave të besimtarit është zogu i komës. Çka të pronë nën zogun e komës, shkon gjenem, dhe mënë është haram. Kime dhënë logari para Zotit për këtë veprim. Të tjerët kanë thonë, po, është endalume, ama ndalesa nuk është haram, por është mekru. E pa përqyshme. E nëse i bashkan gjitet, edhe mendje madhësia bëhet haram. Andaj Ebu Bekri radiallahu anhu, me gjithë se ka qenë i pasur, edhe normalisht njerëzit kur kanë bollëk, zakonisht kanë mbi peshmi, po ndërkohë e ka qep atë izarin e tij për shtatshëm për trupin e tij. Ndërkohë bie zaif, edhe tash kur njeri i bie zaif, rrobat i bën gjona, edhe nëse edhe me shtrëngu rypin përsëri ngelet hapësirë edhe ju ka zgjat izari edhe i ka rënë nën zogun e komës. E kur e njën Ebu Bekri radiallahu anhu, këtë hadith për Ameri sallallahu alaihi wasallam, se izratul mu'min ila ansafu saq, izari besimtarit është deri në gjysmën e kërcikut, e s'ka gjanë nëse është deri të zogu i komës, e qka është nën zogu i komës në gjenem, ka thonë, ja Rasulallah, inë li e thoben e të ahaduhu, i kam një parrake, një parroba, një palë roba, edhe unë i mbaj me dorë, më së të mbim poshtë, i mbaj. Mirë po, ka një herë mbim, nën zogun e komës. Hel hadha min el khuluq, a është kjo nga mendje madhësia? E i thëtë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, jo, kjo nuk është. Do të thëtë, shifne si e kam pas gale, sahabët. Kër e kam marrë vesh këtë hadith, veç pse i kanë ra pa planifikim, pa dëshirë, Ebu Bekrit radiallahu anhu robat nën zogun e komës, më njerë ka, e ka pyet pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, ja Rasulullah, mos vallë kjo që e bëj une, është nga mendje madhësi. Ka thënë, jo, sepse ti i ki bo robat si duhet, ama normalisht ki raza i ftash edhe të binë nër komë, s'ka gajle, se nuk e ki me asë qëllim. Sikur se thash, ka ulema që thëjnë, pa marë parasysh, a është nga mendje madhësia, apo nuk është nga mendje madhësia, muslimani nuk duhet me leju me i ra robat e tje nën zogun e komës. Edhe kjo është ndalume. Të tjerë kanë thënë, jo, nëse është nga mendje madhësia është haram, nëse është nga mendje madhësia është mekruh. Mirë po, ajo që unë e kam lezu për 25 viteve, edhe e kam analizu edhe kam studiu si mesele, mendoj se kjo mesele është ma delikate. Edhe vëmenja duhet me qene besimtarët ma e madhe. Pse? Se argumentet fetare që flasin për këtë mesele, me gjithë se thamë në ulemat kanë mendimet të ndryshme edhe kjo nuk duhet me konë qështje e përplasjes mes muslimanve. Po, dhe i balafaqejmë argumentet edhe pastaj se cili ku i flen zemra e merë. Jo të bëhet grindje mes muslimanve, se normalisht na kena probleme edhe matë mëndaja se kjo. Po na po flasim si meselet me dit. Dhe që kur të bisedojmë mes nesh, me dit fakt e argumentet. Pa ja impunu, askush qëndrimin e vetë. Argumentet janë, qëndrimet e ulemave janë, ta shte e zgjedhë. A këtë mendim, atë mendim, nuk gabon. Po, vepru ma që të në zemra si argument, jo si epsh. Edhe, se vjen do vazni, do gjallardin, ej, ama këto mesele të vogla merin. Na, smerimi, po në erdhë reni, me folë për këtë mesele, edhe tash ku të folim për një mesele, na duhet me esharu gjitha aspektet, me kuptu mirë, e pastaj, unë e si hosh, ti si gjemat, se cili e merë mendimin që aty i flenë zemra. Në këtë hadith, që ka thotë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam? Nuk e shikon në ditën e kiametit Allahu atë njeri që i ngrejë robat e tij zvarras për tokë nga mendje madhësia.
Dhe dhëtë me qenë I denu me gjene, është një nivel denimi. Mos me të shiku Zotin në ahiret është një nivel majnati denimin. Se me hinë gjenem, ti ka mundësi me shpëtu dhe me dalë për gjenemit. Ndoshta veç hinë del në gjenem. Ama mos me të shiku Allahu, kjo është denim majnati. Se të më thonë, për aqë sa nuk të shikon Allahu, për aqë e largë rahmetit ti. Edhe andaj ulemat që kanë thonë se është endalu me kategorikisht me majtë robat në zogën e kamës, kanë thonë se harami është për veç mbajtjen e robave në zogën e kamës. A nësi ashtu në mendim madhësis, atër harami po i dyfisht. Edhe ma ima. Për dalli për ulemave tjerë, që kanë thonë, jo, harami është mekru, ndalesën këtë ratë është mekru, nuk është haram. Po nëse jashtë të mendim alësit, atër botë haram. Qitë në ta shka kemi situatër. Do thotë, ndesh qëftë qëftë haram me të parën, ndesh qëftë haram me të dytën, besimtari, edhe në veshmbathin e ti, du të me qeni vëmenshëm, edhe i kujteshëm. Mësë me pasë masrafë, Hargjim të prum, po edhe mësë me pasë me ndje madhësi. Sepse, dikush edhe të ishkurtut, robat e tje mundet me shfaqë me ndje madhësi. Që të dalohet për tjerve, ose që të përshpallet aj si njeri ndjekës strikt i sunetit. Kjo punë e zemrës është. Nësë muna me gjiku njerëzit për zemrët e tyre. Ama flasim nëse mua, ndodhë, që kur unë shkurtoj rrobat e mia, edhe dalë para tjerëve, kur dikush se ka këtë gale, edhe ndi vetën si kurse ma i dalum, ma i mirë për tjerëve, atër vesh shejtani ka njësë me punu me mu. Si se kam bo këtë punë me fitu kënaqësinë Allahut, por me u kaldu njërëve se unë jam ma i devotshëm se jo, ma i përpik në zbatimin e sunetit se jo. Atër të hangër të ukur. Të morë uje. A një pëse puna jote është e sakt, a më zemra jote është e prisht, edhe s'ki kur qapja se punë. Na nuk gjykojmë për njerëzit që i bëjnë të vepra, se për s'kemi drejt. Ama na duhet me këshilu vetë vetën dhe të gjithë. Kujdes zemrë, kujdes njetën, kujdes pëse i bëm punë të mira. Sepse të deshmi më do punë të mira, të bije në mendje madhësi, të bije në vetë pëlqim, të bije në humbje të sinceritetit. E tash, pasi që besoj që është e qartë si mesele fikhore kjo çështje, ngjeret mesela e dytë që përmenda pak më herët, debatet për këto mesele. Mos i bën me arrogancë, mos i bën me ofendim, mos i bën me imponim, mos i bën se ti edhe kur kush tjetër se ka tamam, veç ti. Jo. Janë debatet mes ulemave, asë një për ulemave që i ka bëhë këtë muhabete, se ka pas qëllimin me devalvu si vepër të mirë këtë gjë. Asë një. Por normalisht, ka pas frikë, mi thonë haram të punë, se është gjë e rëndomë, si ka mësina me kategorisë qaqë nartë, ose qaqë rëndë, kër është një vepër e zakonshme që e bënjezit, veshmafje. Të tjera dhe në vëllohë, Po, është e vërtet se ka të bënë me veshmatin dhe është pakëron me dhonë kësi loj gjykimesh, ama masi argumenti fetar flet, kështu të është nga smuna me mi andru kuptimin edhe pozitën kësa ndarjese fetar. Por, ne e përmendëm këtë pasi që është një tem që her pas herë del edhe biseduot në mesin e besimtarve, por po enda kryesore në këtë rast është mendje madhësia. Që është vest i keqë, e shkatron atë që e ka, jo të tjerët, se një ljë që është mendje madhë, mendonë se ajo është i bo dam tjerëve, është i nënshmu tjertë, është i poshtru tjertë, është i nëpërkom tjertë, jo, ajo është i dëmtu vetë vete. Edhe damin që ka mja po ajë, dhe shërin që ka mja po ajë, mendje madhësisë, kërkosë që është.
Edhe andaj islami lufton me ty, edhe i dhimesh ti që ki këtë ves, po dam edhe tjetë mujnë me pasa, ma damin matë madhe ki ti, shërit matë madhe ja shef ti, humbjen matë madhe e ki ti. Mjafton që ai që ka një grimë se me një madhësia në zemërit nuk e në gjennet. Ti e ke në shmu tjetërin, e ke përbus tjetërin, është lëndu tjetëri për teje, për shkak me një madhësia që ki ti. Po ka kalu, ama ti, vetë vetë se ke po domin matë madhë. Se e ke largu vetën nga gjenneti Allahin e ruft. Kjo hadith, dhe thëtë të regon, një gabim të madhë që e bëjnë njerëzit dhe që nuk i ka hije besimtarve as pak, ajo është me gjemadhësia pa marë parasysh në qëfarë do lloj forme paraqitet. Këtë rast, formën e veshmbathjes. Të dikosht në formën e kerit veturës. Të dikosht në formën e shpijës. Këtë janë problemet zemrës, mrena. Zdo të thot që ai që ka shpit madhë është mendje madhë. Jo. A më nëse e bëmë për mendje madhësia të dhe, ke mund e shku. Zdo më thonë që kush ka kertë mirë është mendje madhë. Jo, ama nëse e blenë një kertit veçantë, veç më me të regu mendje madhësi, atërë normalisht ke mund e nuk për te. Edhe çdo gjë, do thot që ta jep Allahu dhe ti, në jetin e bënë, me i shkel tjertë, me i poshtru tjertë, normalisht se ki mu dënu rrëgjë. E këtë rast është përdor një formë komunikative nga Allahu Dhul Gjelal që të regon se është punë shumë serioze. Nuk banë me marë me sportivitet, thuët, lehtë me marë. Po jo dush me ndëgju me vëmendje edhe me adhon hakin analizës. Nuk qenë ka kjo një punë veshë. Në denim, ose e ndalume, la jendhurullah, nuk të shef Allah, nuk të shikon Allah. Dhe më thonë, kur i dhënosht i me diken, edhe ka përcin ati, si e të ecë, kështu drejt të pa, veç përsa e shdo, e këthen kritë kështu të mund. Unë e qka, nuk të fermati që dhejme na, nuk të përfili, zdu me një për ty, asë nuk du të me shiku, heqë. Edhe andaj, kur theme se Allahu nuk e shikon dhe një kametit atë njeri që ingrej robat zvarës për toke nga mendje madhësia, dhe thot që ka një punë shumë serioze. Sepse Allahu i madhreshëm, kur donë me bo rahmet njeri, e shikon. Edhe kur e shikon Allahu, atë njeri, në hiret, a i veç më ka shpëtu. E mës me shiku, dhe thot, shpëtimin e kilarë. Je lakë rahmetit Allahut subhanahu wa ta'ala. Dhe për këtë shkak, kjo form e formulimit të këtë hadithit e zgjon vëmendjen të besimtari dhe kërkon për ti tjetë vigilant edhe të mos lejon të këtë kësi loj cilësish. Se e hum një pozit shumë të favorshme të vetën në ditën e kiametit. Ajo shikimi nga anë Allahut subhanahu wa ta'ala. Pastaj, e përmend punën e robave, që është një gjë e përditshme dhe zakonshme. Dhe andaj, para islamit, askuj si ka shku mendja se ka mundësi edhe një gjë të përditshme dhe zakonshme, si që është veshmafja, një kush me shfaqe me dje mafsi. Që ka më këtu janë punë të rëndomta, nuk ka mundësi. Mirë po shive, kjo është fuqia islamit e cila depërton në gjërat ma të rëndom të zakonshme dhe aty nuk lejon me pas gabime. Qoftë ai ushqimi, që është gjë nevoj fiziologike, apo veshmbathja. Edhe këtu, islami ndërhyn edhe mundohet që me të eduku, edhe me ta ngrit kujdesin, dhe më thonë kujdes, mos gabo, një gjë që të ka dhënë Allahu si dhuntiti me përdorat, për me e fitu hidhnimin Allahut, apo moshikimin e ti. Pse,
sepse të gjitha veprimet tona që i bëjmë na, qoftë kur ham, qoftë kur pim, qoftë kur veshemi, qoftë kur bëjmë shtëpi, qoftë kur bëjmë kerr, qoftë kur bëjmë dyqan, qoftë kur bëjmë punë, këtë këto nisin pikujt. Nga nisin këto veprime? Ku vendosin këto veprime? Në zemër. Njetin e bën në zemër. Edhe andaj, nëse shfaqet me ndjemadhësia në veshmbathjen tone, ajo para se mu shfaq në veshmbathjen tone, është ku? Në zemrën tone. Së ndodhë në ndërkohë. Nëse ti me rrobat e tuja se ke pas njët me shfaq me ndjemadhësi, nuk shfaqet masi ti blesh ato. Së ndodhë. Pin start, thuk kam i blen një par tesha, një par rroba, që si ka kërkush. E për njëtë dhe shkon i blen. A nuk do të i blen, a tash më kukusun si sështë. Edhe për këtë shkak, kjo duket e vogël, ama është e madhe për shkak se nisë në zemër. Edhe kujdesi për zemërën është ajo që ne kemi potencu në vazhdimësi edhe në këtë kapitull, që kujdesi të mos lejojmë të mbushet zemra jonë me vese, të cilat vese të nësidhin dame njëtën tonë. Pastaj, e ndërlidhi një gjëtë të rëndomë zakonshëm me një ditë madhe. Me një madhësin në veshmbathje me daljen para Zotit në ahiret. Shife, e kjo është madhështia e islamit që krejtve neve për çdo ditë në kujtën ahiretin. Me gjithë se ahiretja shumë larkë, po ka mundësime në ardhë shumë afër. Si? Po vdekja. Vdekja është kiamet i vogël që kanë thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Është kiamet i vogël. Përfundoi mundësia e bërjes mirë dhe përfundoi mundësia e korrigjimit gabimit. Andaj kujdes nga mendje madhësia, se nëse nuk e korrigjove këtë ves sa e gjallë, si të vdesesh me këtë ves, atëherë mundesh me qenë prej atyre që Allahu nuk ka me të shikuar në ahiret. E me hup shumë. Me hup shumë. Edhe, jo rastësisht të gjitha ajetet ku përmendet besimin në Allahun e madhërisëm, e kjo është për specifikave të islamit, përmendet edhe besimin në ahiret. Qëse atje është këthimi jonë, atje është logaritja jonë, atje është shpërblimi jonë dhe atje është dëshkimi i gabimtarëve. Edhe duhesh pa tjetër me pas parasysh në vazhdimësi. Edhe këtë hadith e bëri këndër lidhje. Nuk e shikon Allahu. Njeri unë ditë në kiametit që i ngrej robat e tia zvarës. Normalisht, e përmeni mendje madhësin, e cila e bëri të ndërlidhun këtë vej për zgjatin e robave, me mendje madhësi nëse duam të adim se qëfar në dëshkimi ka, dëshkimi është i madhë më shikimi Allahut Gjellë. Pra nuk është veç robat e gjata, po mendje madhësia është ajo që e sjellë këtë dëshkim shtesë të Allahut për këtë njeri. Po, i përmendëm edhe meselet fikore në lidhje me këtë hadith, që në të regojnë edukatën e veshmbathjes, edhe e majmen si sot, Sheikh Abdul Kadri, Rahmetullahi Alei, Abdul Kadri Arnauti, shpesh e kishte si zakon me përmend hadithin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, që thotë kul ma shi'ta, walbis ma shi'ta, haç ka dush, edhe vesh ka dush, për deri sa nuk ka në te masraf edhe me ndje madhësi. Edhe andaj në të gjitha veprime tona, duhet më rrit për masrafit, masrafit dini, harxhimi të prumë pa nevoj. Edhe rrur për me ndje madhësis. Edhe në shimë edhe në veshmbathje. Gjatë të rëndonë në zakonshme. Pëse në islam, nuk ka kufizime të këto gjëra, ama ka regullime. Vesh që ka dush. Ama këshire mështjet petk i mendje madhësis. Këshire mështjet masraf.
Edhe normalisht që në këtë rast, mos i zgjat mbi zogun e komës, që të hish në debate fikhore mes ulemave, a ke bo me kru, a ke bo haram, rigati këme punve edhe ruje vetën tone. E këtu po duhe edhe një sen me thonë tash më kujtu, kur fillum na me sharu këtë sunet në mesin e muslimanve, normalisht një pjesë e muslimanve talëshin me djemë të ri që i shkutonin pantollet, që këta me brejt shkurta, që këta me do më dhënë, u kanë hi pantullet në ujë, s'kam pare me blej pantullet, që ta ma bete ndryshme. Ishte në nëmaj një loj kundështimi, refuzimi, një loj taljeje, gjithës, ala vazhdojnë kemë abet. Po, diçka është interesant, ta shë u bu mod, në prej modës është mi vesh pantullet e shkurta. Edhe shumice e trive, i veshin pantullet për mizok kamës. A më ta shë kërë se bënë mabet. Edhe e kemi konstatu në vazhdimësi, kër i kemi promovu disa veprime në emën të sunnetit, musliman namazli, edhe jo musliman janë talë me te. Pse, ka lytë shejtani me mendin e tyre, edhe normalisht munafikat edhe qafirat e kanë përdorë maksimalisht për ta kundështu. Kër përbohet mod, kur kush po fletë pastaj. Që ata djemët e atyre babalarve që e përqeshnin këtë veshmathje, kur ishte për sunet, ta një supengon të djemët e vetë. E njëtë e punë e mjekës. Kur e promovonim në para 30 vitve mjekën si obligim fetar, si simboli burnis, e i pjekuris, këtë e këtu atje. Ta është njëtë edhe mjekër është bo trend, është bo modë. Ta shumë djemë të rimajnë mjekër edhe pëse s'falen. Pëse modë është me mojnë mjekër. Kërkosh nuk e bon problem që është. A na e majnë men shumë mirë edhe pëse një akon shumë të ri. Kemi hek dhe thot për ta mbajtë mjekër. Pëse se presion ishte shumë i ma nga shoqëria. Edhe kishe fështirë me rezistu. Normalisht, hala, dikon ka presione, por presionat është ma shumë kina vetë vetës ja japim. Edhe, do thot, e majmë mjekën, ose se majmë mjekën, si pas asaj që vetë e vdërsojmë, që kena presion, apo nuk kena presion. Ka njerë berberi, huq, ka njerë najthejna berberi, të kire pak, ma shumë, pak, ma pak, kryesore, edhe me majtë mjekën, se në manë shumë të madhe, po edhe me ka një reparujt, me thonë që ki mjekër, e përzijet të esapet, e një jetet, e situatat, po, funi, po, ditë në Allah, të japë në logari, kush kujtë si japë logari, ama është me rëndësi me qenë sinqert në fejnë tonë, edhe me pos gale me fitu kënë asinë Allahot. Se, aj që të ka kundushu dje, për fej, sot po e pranon si mot. Aj dje ka fitu gjuna, sot nuk fiton se vapë. Pse, se djekë ka ndështu si vepmi fetar, ka fitu gjuna, sot e lejon si modë së fiton kënë një farë se vafë. Me pas përkra djekë kështë e fitu se vafë. Me pas me përkra sot kështë e me vazhdu me fitu se vafë. Pse, e ka përkra ku ka dashtë. E kështu që njerëzit ka nërë nga mos dhija edhe nga mos analiza e këthjelt, e hupin mundësin me fitu se vafin edhe e hupin mundësin me i kuptu sakt edhe si duhet gjonës. Dedi këtu na i dham këtë shqarimi, insha Allah utarë ndesë në ashëm, do i përmenim edhe disa mësime dhe porosi tjera që dalin nga kjo hadithi për Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, duke lutë Allahun e madhveshëm, në e blitë të dobishme dhe vepra të mirat, në e pësin qitet në fjarë dhe vepra, dhe ashtu sikur nga ka bashkuar në këtë gjami, për të mësuar të hadithet Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, Allahun e bashkof me Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, gjenë të shfidosë, والله تعالى أعلم، صلى الله على محمد وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.